Tre fshatra në bashkinë e Poliçanit janë haruar totalisht nga pushteti vendor. Janë rreth 1230 banorë të këtyre zonave, të cilët janë izoluar totalisht gjatë stinës së dimrit për shkak të mungesës së rrugës, ngricave dhe shkatrimit të saj ndër vite. Ata detyrohen të zbresin me kuaj, gomer dhe hajvan për të furnizuar familjet e tyre në qytet, por shfrytëzojnë edhe ditët që këtu vinë makinat e larta për të mbritur në fshat. Ndërkohë që si shprehen banorët, ambulancat e kanë të pamundur të hyjnë në këto zona për shkak të rrugës së shkatruar. Vallai sa më martuar unë kjo, kështu e kam gjetur. Se është bënë ndryshim, asnjë. Po tani 3 herë vjen ai fugoni i zonës. Me fjalë ato ditë do ta planifikojmë që të vinë poshtë. Ndryshe do rish aty ose do rish mberat. Fëmijët janë pothuajse kanë ikur tani në migrim edhe shumë pak e shkolla, nuk e di 10-15 nxënës kanë ngelur. Të tërë kanë ikur poshtë, vetëm për shkak të rrugës. Kam 40 ca vjet këtu. Edhe rruga kjo është siç e shi shkruaj. Siç e shikon vet, gur, çaku. Po si jetojmë? Ja, patim një vaki javën e parë, morëm shoferin që poshtë, erdhi na mori që s'vjen 3 ditë në javë vjen. Po lesh penzimet, po dhe torturat e tona kur jeton. Banorët pohojnë se edhe pse ata janë ankuar disa herë, askush nuk është kujtuar për gjendjen e tyre apo të hedhi një dorë çakull në këtë rrugë, gjë që e ka vështirësuar mjaft jetesën. Cop copesh. Asnjë lloj pune s'është bërë. Na këtu det të zhdom la rezervuari. Edhe këtë poshtë nuk është bërë fare. Me të keq. Ka shumë, ajo s'është bërë fare dorë. As pyet njëri për fshatin ton. Me kushte shumë të keqe. Po edhe zbresin. Me kafsh, me kal, me gomar, me çat ken. Shumë familje janë larguar nga këto tre fshatra në drejtim të Beratit, Poliçanit, por edhe qyteteve të tjera. Dhe fshatrat po braktisen nga dita në ditë për shkak të mungesës së rrugës dhe mungesës së shkollës, pasi në zonë kanë ngelur vetëm 15 fëmijë, gjë që do thotë se ndoshta në vitet më vonë këtu do të mbyllet dhe shkolla 9-vjeçare.